Përshëndetje, njerëz. Unë jam Arizoni. Unë jam Vikina. Edhe, jena ka do, jem ka do, jem ka dojna. Me maru diçka që unë kur njetë në shpi vetë se kom bo as me non, as me Me motër, bab, as me gru, as me bab, as me kërkon me bab hisi. Cheese cake, Cake. që që po titull. A i ke Po. përgatit ti në herë? Po. E pse mos ma ke përgatit kur që 3 vjet po të pardon? Se ke lyp. Se unë i kina veta ChatGPT-n, ma ka dhe receptin, i thash kena që, kena tha, po e di se kom maru qëto. E ke ma lu që ta, E ku maru për babi për non. për babe për non, që e maru për burrin, kur të bohet tërë. Za e poshtë. Biskota. Keksa. Blu, Që kena mi blu, kena mi bo llam. me çka mi blu? A bën që kjo rëp që kena ble për kep? Po e për kepër është. Po, a bën edhe për keksa? Po jo, po do me provu. Haj, burr. Ky nomi nuk bëhet bre për ja. Që kjo ka, që si me dhez motor druve, jo të di. Po, ka vënë margarin për me maru shtresën e parë. Për shtresën e dytë, vazhdojmë me krem djath, I të makona. holta të ëmbël, sheqer plohen edhe sheqer vanil. Dhe për fund, e mbëlsira për fund, do më thonë dredhza. Dredhza. Ej, Vishte këshyllja po funksionon, se nëse nuk nuk funksionon. ka qare Kingi, s'unë jam këtë. Veç që ju bese po ma prish. Se e po të ndjesh shtrejta. O, ka bënej të? Po. Unë nuk është, a? A peshini jo? Peqes margarinë më shkri. Okej? Okej. Qa do një maru tjetër? Shkruaj në komente edhe komente me mas shumë të lajka, na kena më munu me përgatit në shpe. Qika mamit. Pëlqej zhurma që keme. E përfundum komplet keksat, kena e shkreb gjalpin, Gjalpin. s'po kthem krejt. Se s'po du me derdh. S'po du të ka ma shumë gjalp. Nëse duhet, kem. A u kem hala? Njerëz, ja ka doja më mënu me kenën gjithë me bo video sa ma shumë, sa ma shpesh. Me kenën, me lumën, me vetën, ko më ka të taku me ata djemë, me tikin e me Albionin, me Qiru. Ka dhëni çfarë video po dëni. E di që po dëni video javore me bohene, po nuk po më kallëzoni çfarë video javore. Me çka, diçka interesant, që ka shumë të ndryshme, që më me bo diçka shumë, shumë fit. Kështu që, ha, a ka po të mirë? Mhm. Du më bo trosha, du më bo mast. Qështu du të më bo? Mast. Një, ta u quve, a? Qa ka flejt shumë. Qa ka flejt, që ka jenë se. Veç për qatë hesap, po kjo. Më po më duket vetja shumë i pavlefshëm diçka. Ti a? Ti je shumë e vlerë. Ti Faleminderit. mjafton që je E di, afër e di, meje. e di, e di. Lutem, lutem. Më qika je, me, mere bre? E o kërmall. Po më marrë shumë se duket që e fej. E fej, Se fejën ta ka. fejën kollaj. Fejën kollaj. Ta marrë të zë ma shtu se. Ah, je. Qile, qile, mami. Qile, qile, po, mami. Qa ka bo, kena dhe Ka shtash. dalë bre. Qërë njerëz, pse ka dalë Allah. Qërë. Njerëz, e, ju gjysore, po 40 minuta, sa janë shku u dojt. Jo, Të shku marrë po me gjatë. arjen, e me kaunën, e me... E me hek pi. Me fëmijët. Ta heq. Halo. A, jo, dhe sot e bëj gati këto, s'ka nevojë qëra gapat. Nuk di çka mi bo Kena me qitë dyja? këti fëmijë. Po. Për ëmbëlsire. Kush e ke jemi tjetër? A po kërkon? Jo, valla. Se, S'po du më rëvlo. Po që edhe më i qëtë, Që të më rëmës? Një erën? Ja, se më interesant. S'më. O jetën pikë, bre burr. Arja! Arja, baba të më Arja. ndërë më gjërua, unë më nejtë me ty mami vetë. Kjo është videoja e jem. Tash i qëtëm Po je. 400 gram krem djathi. Vazhdojmë, a të vazhdojnë Vazhdo, vazhdo. me Arja. 500 ml holta të ëmbël. Që më duket vetja si në prasë jemi si urësh. Kuzhina e Lindës, a shkruan Puh. në televizor, kuzhina e Lindës, a? Më vyn një trështeksh. Kush e një Lindën që janë qëto, që të na e beson. Jo, hiç nuk Kush e e vlerëson. një qatë Lindën që ka pas një emision përpara në televizor, kuzhinë me Lindën, Më a osha jo duket me e ka hale, more. E, nëse e ka hale, që janë të ta vlerëson qëtë tortë, Ma mirë ju. rëp, edhe ajo të të na e qën një recept sa do i vështirë, sa do i ndërlikuar, Nuk ka nevojë, nuk ka nevojë edhe njerëz. unë e kena me përgatit derisa Linda të jetë e knaqt me neve. Një produkt të vet, ama produktin e vet. Nuk ka nevojë, unë po them që s'ka nevojë. Pse? O... E sfidojmë, kena o ka e sfidojmë? Jo, Kena o të sfidojmë, ju? Që janë? më hupi komiksere. Las me kësë s'po. Qëto është ka ona që? Dy janë një Blenderina. po, një i mikser. S'është fijok që aty në Erë. poshtë, a? O, zot sa çajin e kena edhe na. Ajtë Allah, i lëm shële. Pse, a s'është inë me pos çajin në shpia, që Allah? Gjeta, një e gjeta. E gjeta një mikser. Arizona është ende duke e kërkuar mikserin. Por mikseri tashmë gjindet në duart e mia të arta. Ku e gjetë ti? Që ti shkon? Në gjetën atë kutinë e okllave për deti që. Po, a? Po nuk e di ku i ka këtu, ajo lej ato, hajtë çto po marr. Do më thonë kjo ka mikser i mirë. Ky është mikser, unë po të them që është ma shumë vjet ko ky se sa unë. Ky është para falimentimit. Ky Ai. plak ky mikser, Ai. po qa me bota Ai dush me thonë bac, bro. Bacaj. Baca u lodhe. A u lodhe. Apo që është atë, mos flej. Po vyni të shtek, se veç me shtin birat huve. Po e i. Tash, unë po vazhdoj me pregaditjen e reçelit. Pika. Që të bërë qa kena që të... A të një? Ta jate? Më qitë? Që të më thash. Jo, hale, hale, jo, shok jam, jo, shok jam, ka procedura kjo punë. Që pëlqen shumë asaj. Do të më investu edhe një mikser të fortë, vëlla. Apo një? Ma se ke sfidu Lindën, a? Ja që tani sheqer vanil. Qa dallimi ka sheqer vanilla me sheqer pluhun? Sheqer plon këta veç të mëll e sheqer vanilla është mirë vanille burr. Aha. Po më qëllon një Merri- sen merri edhe tjetër. herë. Po, merri edhe herë. Je, me lutë. Pa ftyrë, i pa ftyrë, definitivisht pa ftyrë. I pa ftyrë, njerëz. Nuk e di sa pe vreni që ne përdori shumë tahminin. Me një luga, e po të dhe luga ma që? Qa po të vina e lugë, po? Pa grytë që ta, si që është që ke me të të. Pa mirë, shko me lugë, duke. Për të që s'ka ujë. Jo mendoj, bashkë të jetojmë. Njerëz, nëse jeni të interesuar me bu pjesën e dytë e videos që e kena bu shembull unë që jam kon ulun e kena që kon ulun e durët e mia, ata e bëna pjesën e dytë durët e kenës e unë. Po vëlla. S'ka nevojë më sheqer, a? Jo. Ma, tash më si të pra. Si të pra tash. Ka me himër se tash dola vetëm u ktheva vetë e dyta. Po edhe pse jam atë pse tash. Hm? Si ka jam? Edhe i okej vjen mirë sajna. Po, veç këta njerë vynë, hale. A ja? Te hajde, mirë mirë. Jo, se ashtu të vynë diçka për me shpërnda. Kështë bo mirë ma mojt një truqika. Pse? Veç t'jam mbledhe qëta ana. Sa s'po të pëlqen që jam mbledhe që? Qëta ana në tas. Aha, çka? Jo s'del hall burr, sa dush del, se dhe shumë trash, vëlla nuk. Qo bo? E ke beshtë e kishto. Pse? Në kapi rryma. Grëtikia. Që ke shkel? Oh, kabllin sajna. Fuck, që më ka dhinda. Ups. S'ka. Po njerëz, kjo është kështu e përfundume. E Edhe që këto kjo është thjesht do më thonë me golare pasulet, të vlu të ja qitë. Shpresojmë që do të mbulohet masa mjaftueshëm njerëz Nuk më se duket shumë pak. Jo, s'po më duket ashtu shumë pak, po ka mujtë edhe pak më shumë. Edhe pse nuk ka nevojë kjo me pas ashtu shumë për mi jetë. Marrim një thikë. Kith. Hajde, Kingi që ka po eksperimenton. Ja. Perl. Njerëz, falë njerëz. Do më thonë, videoja për sonte për neve u kry, për juve jo, shihemi nesër në mëngjes, kur të vje vakti me kërku. Mirë mëngjes njerëz, jemi në ditën e re. U jena qu para një sahati, ashtu? Po ka una për me hongër buk, do më thonë, 100.000 procedura janë sa ba, e nuk po mujnë me prit, dhe sa të rahatohem, kështu që për morim, për prejmë tortën edhe për kërkojmë me njerë. Në kamerë je, kështu që çdo gabim. Kush të me jetë, as ka. Ama e jasishne, kërën. Po, do më thonë njerëz, jeta jam kur s'ka hungër cheesecake të shtëpisë kështu. Vetë një të që s'pëm pritë. Beta, as nuk ka të dhojë shije djathë. Ha? A ta dojtë? E mirë të va. Do shqyrë ku farë ka e mira. Shumë, shumë, shumë bukur. Yes, ekstreme mirë. Shku në komente, që më maru tjetër, që s'kena maru kurrë.